Për të ziruar më shumë të çështje, unë jam studio me Zotin Petrit Vasili, kreu i grupit parlamentar të LSI-s. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Ne kishit munguar në rolin e opozitarit të fortë dhe qëndrestar, Zoti Vasili. Ne kemi pasur mundësi ta zhvillojmë këtë gjë edhe pikërisht të rolin edhe në studion tuaj. Mirë, dakord, nuk flas për të 6 muaj, me një profil, po sigurisht kom parë raportin me politikën, sigurisht ka ndryshimet e veta, por nuk besoj që ju e përcillni po me të njëjtin vëmendje, po në studio tuaj, jo në këtë media apo diku tjetër. Mjaft kritikat të forta të mia edhe gjatë periudhës së bashkëqeverisjes me Partinë Socialiste për çështjet të mëdha që kishin të bënin edhe me çështjet e buxhetit, ju e mbani mend, për çështjet të shëndetësisë, për çështjet e policisë shtetit. Pra nuk kam qenë i lumtur me atë qeverisje, sigurisht dimensioni dhe fuqia e artikulimit është shumë më e madhe dhe më e mundshme, sigurisht në opozitë, ku edhe raportet janë shumë qarta me këtë çështje. Përdorni një shprehje popullore, fshati digjet ndërsa kryeministri krijet, por ajo që doja unë të ndalesha fillimisht ishte në 10 vjetorin e pavarësisë, një ditë feste për të gjithë shqiptarët, jo vetëm në Shqipëri, por kudo ku ka shqiptar, kryeministri Rama bën një deklaratë asaj natyre që të rrejë vëmendjen e gjithë secilit. Për çfarë arsye është mundet kreu i Tiranës zyrtare, po e them në këtë formë, ndërhyn atë farfeje? Është shumë e thjeshtë. Dhe besoj që këtu, kushdo që shpjegon me fjalë të gjata, humbet kohën e njerëzve dhe ikën nga thelbi gjësë. Roli i Ramës ishte, në përputhje me një mision të caktuar që ai, si duket, ka marrë, është që të prish festën. Pasi dje ishte një fest, jo thjesht festa e 10 vjetorit, ishte një riepilogim i ngjarjeve të mëdha, besoj epokale që ka ndodhur në Kosovë, po dhe gjithë trevat shqiptare. Unë kam shkruar pak radhët ditë dhe kam thënë, është një rast i vetëm kundra bëhet realitet. Kjo fest, kjo solemnitet, kjo dhe një provë, një demonstrimi institucioneve të Kosovës, të cilët të regojnë soliditet në tyre, bile pak ditë për para, harritën dhe një marveshe shumë të rëndësishme, që ishtë ajo për demarkacionin, që të regojnë aftësit politikës kosovare për të dalë mbi, për të dhënë zgjidhje probleme, që ofshin edhe probleme të mprefta, dhe ishte një ditë ku të gjithë por riepilogonin jo 10 vjetë pavarësi, po 10 vjetë konsolidim shtetit Kosovës. Një gjarje madhe në këtë pikpamje, më shumë se sa thjesht dhe vetëm eventi festës, i cili sigurisht është një mirë pritur. Dhe detyrimisht, misioni Edi Ramës ishte që ta prishte këtë fest, o me një qasje logike, o me një idiotësi. Zgjodhi një idiotësi në funksion të një veprimit caktuar. Pra, për dhënë mesajin që rrugëtimi i Kosovës duhet ndërprerë pasi hedhe një ide së famshme të asaj quhet Shqipëri e Madhe, siç përkthehet në perëndim. Është sigurisht një gur në rrotat e Kosovës për të ecur në momentin që ai hodhi hapin e madh pasi vije demarkacioni, ju e dini, ishte çështja që do të bënte të mundur të ecë integrimi apo jo, s'pari. Së dyti ka pas një agjend shumë të qartë në këtë moment që ecja procesit integrimit njëkohësisht do të bënte të mundur dhe ecjen me njohje të mbështeshme të Kosovës. Pasi njohja e Kosovës është një moment shumë delikat, pasi konsolidon gjithmonë më shumë, jo thjesht më vetësinë tashmë të arritur, po dhe raportin një Kosove drejt botës globale dhe objektivave të gjithë. Sigurisht ju e kuptoni që një prononcim i tillë, një deklaratë e tillë që vjen nga shteti ëmbël, po i themi. E parë në këtë formë bie është një deklaratë antishqiptare. Dhe do vemi, deri aty do vemi këtë durim, Alen, dhe si e tjilë ju e kuptoni që mjaft për shtetës skeptike, që nuk e ka njohër Kosovën, që ndodhë dhe në Europë, ndodhë dhe në Balkan, sigurisht, të cilët mund të kënë qenë në vështirësi për të pasur argumentin bretëresh për të justifikuar mos njohën e Kosovës, ka nësot një argument, i cili është një argument i pa qënë, por që mund të keqë përdojnë fare mirë ata që nuk e duon njohën e Kosovës. Dhe sigurisht në këtë rast, i tërë së fondi deklaratës, jo përmbajtë, përmbajtë ishte një idiotësi fillimbarimu, këtë po them prapë, por e tërë kjo ishte një veprim antishqiptar, i cili qoj uj në shumë mulli, po e në mulli në Shqipërisë të Kosovës, në mulli të cilët nuk sigurisht flasin me... Pra ishte e qëllim të ajo qasje për prishje në asaj që e shkruajnë me gërma jo latine, për gërma të tjera... Pra nuk ishte vetëm qështje protagonizmi, ishte më shumë se kaqë. Jo, a ishte pjesë një aksioni shumë qartë, ku Edi Rama është bërë pjesë për kohës,
dhe ku thelbi ishte defaktorizimi Kosovës, pasi Kosova sot po jepte provën e një shtetit konsoliduar me institucione, me institucion të presidentit, kryeministrit, me parlament i cili pavarësisht të trazirave ditit ngrihet lartësinë e momentit dhe pikërisht në momentin e ditorit gjendet edhe një marrëveshje. Në këtë moment defaktorizimi dhe njëkohësisht është edhe në funksion të idesë shumë të shtrëmbët dhe antishqiptare që dialogu Kosovë-Serbi, i cili është një nga kryet çështjet e rrugtimit përpara të Kosovës, është një defaktorizim që çon në ujë në një lloj dialogu të ri Tiranë-Beograd, i cili përjashton Kosovën dhe sigurisht duke përjashtuar Kosovën, sigurisht ndihmon shumë në ato që janë dhe qëndrime shumë të qarta dhe të egra të Beogradit kundër Kosovës. Pra, në tërësinë e saj deklarata ka qenë besoj si mënyrë të qasje dhe si përshtatje kon dëmit që i binte çështjes kombëtare. Brisi ndofta besoj nga deklarata më dëmshme, më negative, më malinje që mund të jetë bërë kundër shqiptarëve, në mënyrë të veçantë kundër kosovarëve. Doon praktikisht ishte një mik i cili shkoi me thikën të fshehur mbas furrizit. Me qënë se abëm të qështit, ju marë një mendim për 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, është një histori sukses e kështet? Pas një diskutim po. Sot, ku shdo që do donëte të identifikon të Kosovën me problemet politike të brëndshme të pa evitushme, tashmë është një republikë, është një familje politike pluraliste, natyrshëm do të ketë probleme, do të ketë konflikte, do të ketë përplaset, të cilat e rrisin politikën, nuk e zvoglojnë. Edhe Shqipëria është rritur në përmjet përplasjeve. Por, konsolidimi i çështjeve të mëdha, rrugtimi i Kosovës, dhe integrimi evropian, për cilin ka nota shumë pozitive, përjashtuar një çështje e cila mori dhe ajo një zgjidhje, që ishte çështja e demarkacionit, pra, dhe maturia, mbajtja e zgjedhjeve gjithmonë shëmbullore në Kosovë e tjera, kanë qenë prova të qarta të një Kosove e cila ka aftësi të plotë shtetë formuese, ka aftësi digjitoze për të dialoguar edhe jashtë vetës, pra, jo thjesht me dialogun prioritar Beograd-Prishtini, cili është normal, por dhe dialogje të tjera cilat e bëjnë nivelin evropian, dhe demonstrojat pjekurit, cilin e ka demonstruar tjerë të kitjet një interlokutore e vlefshme edhe jashtë Shqipëris. Ju dini që Kryeministri Aradinaj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pati një takim shumë të rëndësishëm me shefin e CIA-s Amerikane, pra është një dialog i cili ka një rrezet gjërë. Pra kjo është një dit, një përmbledhje e mirë e 10 vjetëve, të cilës kjo përmbledhje i vë Kosovës një nota shumë të larta. Pavarësisht nga vrejtet, në që do ishtë një Kosovë ku çdo gjë funksionon dhe mënyrë perfekte, do ishtë një botë të ndrash. Asë në Shqipëri nuk funksionojnë gjërat mënyrë perfekte, funksionojnë me halë shumë të mëdha. Kosovë për çështjet caktuar ka të reguar pjekuri dhe maturi politike më të pasë e Shqipëria. Pasi ka zgjidhur një gjë kyç dhe me këtë dohet ta mbyllja përgjigjen për këtë çështje, themelin që ndërton demokracitë, që ndërton pushtetet, që është vota e lirë, Kosova e ka shëntëruar si institucion dhe nuk ka asnjë problem. Është një mësim shumë i fortë, shumë pozitiv, po ku Shqipëria shikon në këtë pasqyrë të drejtë fytyrën e shtrëmbruar për shkak të pushtetit qeverisë. Për dy çështje të paktën, ato më kujtohen tani, mund të marrim shembull. Një, pasqyrimi i drejtë i votës, siç thoni ju, me drejtë brenda 24 orëve del rezultati dhe nuk kontestohet. Dhe dy, kanabizimi i vendit. Që për kanabizimin e vendit nuk e kanë vendosur. Për kanabizimin e vendit, që të jemi realist, ky është një fenomen i cili nuk njihet në Europë. Shqipëria... Në Europë dhe mund të njëtë, po flasë me qënë se jemi Kosovë dhe Shqipëri, kemi Shqiptarë në dy anët. Jo, duhet të them këti gjë. Europa në tërë vëndet që cilë bëjnë pjesë në të, po marë vëndet e këshirët e Europës, që janë mi gjërës e Europa, pasi ka dhe pjesë të ishtë republikave, një kanabizim dhe një dominim të drogës, si në Shqipëri, asë nuk e ka pasur, asë nuk e ka imaginuar kushdo që bënde pjesë në familje në institucionet evropiane në këtë familje, dhe asë nuk e ka menduar. Kjo qeverisë ka prodhuar një fenomen negativ i cili historikisht do mbahet më si nga gjërat më negative të historisë së Shqipërisë. Sigurisht do t'i vi fundi, pa diskutim, që do vi fundi. Në shkuptim do t'i vi fundi. Po, sepse u folë, zoti Vasili, që u hodhën në parat kanabisit miliona euro për zgjedhje. Është e vërtetë. Ndërko po flitet së fundmi se miliona euro po të kanabisit po idhet për kullat shumë kache në qëndër të kryeqytetit. Fare vërtetë edhe kjo, bile një media tjetër, revista Monitor, e tërgonë të fare qartë me një analizë ekonomike shumë këthjellët, se si po parat e krimit po dominojnë edhe tregun e imobiliar, dhe ka bërë që mina shqiptarët tjenë për mbanesa tjetë i mollë e ndalume, pikërish për shkak të një kriminalizimit të tjilë të frikshme të pashëmbullë.
Kuptoj. Unë duhet të rikthem dhe njerë, nuk ju kam ftuar për të komentuar deklarata, por marrë së punto nga një, pa them, thumbim i Astrid Patozit në Lulzim Bashës. Basha ka reaguar ndaj deklaratave të këtë kryeministrit Rama, thotë se Kosova dhe Shqipëria nuk pas ka nevoj për një ajdut më shumë, ndaj dhe ideja Ramës për një president për bashkët nuk pas ka vlerë. Kështu ka thënë Basha, thotë Patozi, pyetja është se kush janë ajdutët e momentit dhe pasi të dy shtetet shqiptare kanë vetëm nga një president aktualisht. Unë jetë lapsu si Bashës, kjo për qëfar? Nuk duhet të komentoj, si gjerisht, asë një qofte dhe polemik në distancë që mund të egzistoj në mjetë Zotë Patozi. Nuk them ndërmjet Zotit Basha, Zotit Basha ka bërë një deklarim publik për të tërë, por nuk kam që të komentoj komentin e Zotit Patozi. Ka qasjen e tij dhe kuptoj. Mund të mbetem këtu. E lexoj e përcjell, por nuk kam. Jo, më shumë kisha tek Zotit Basha, qasja e Zotit Basha që mund të jetë një lapsus përderisa Zotit Basha nuk, me çka kam kuptuar, nëse doni mendimin e për Zotin Basha si kreu i opozitës, jo Zotin Patozi. Zotit Basha ka pasur në mend vetëm një hajdut dhe ky është Edi Rama. Po ta pyesni Lulzim Bashën, jam i gatshëm të vëbas me ju që ka pasur pikërisht të gjë në mendim. Jeni kreu dhe bile çdo lloj ideje për ta turbulluar këtë është për të ikur të njëjtë vërtetë e cila është evidente pavarësisht nga stilistika të shprehurit. E kuptoj. Jeni kreu i grupit parlamentar të LSI-s, forca e tretë më e madhe parlamentare në vend. Sot një nga deputetët tuaj është thritur një orë në prokurori, është Zoti Xhinasto. Nuk e di, ç'mendim keni për akuzat që kanë ngritur prokuroria ndaj disa ish drejtorit rrugëve dhe tani ministrit ish ministrit televizisë socialiste. Nuk di që Zoti Xhinasto të jetë në akuzë, nuk më rezulton. Është thritur prokurori sot. Por ka një proces të hapur. Po. Njerëz që mund të kenë njohje për fakte të caktuara, të gjithë ne që kemi punuar në detyra të caktuara, kur ka pasur një gjëre të caktuar, prokuroria ka pasur interesin, por shtetet i është kesh statusin e njeriut nën akuzë dhe nën hetim. Jo, bëtë mirë që bëtë këtë dalim, dakord. Nuk është në një status të tilë, Zotja Xhinasto, nga informacioni që kam bile, akoma më shumë dritë, nga unë si politikan, ka edhe një kolega ju e Klodiane Lalla në Jusë dhe 4, e cila thoshtë afërsisht të që po them dhe unë. Sa i takon pjesës tjetër, pjesës tjetër ju e dini që të tjere të akuzohen, në fillim janë akuzuar nga prokuroria, Zotë Gjiga është akuzuar për çështje që ka ndodhur në vitin 2009. Tani, se sa... Edhe Zotë Toma është më herët se sa Zotë Gjiga në atë pozicion. Unë mendoj që Zotë Gjiga duhet ishte akuzuar jo vetëm për çështje të vitit 2009, po edhe për çështje të vitit 92, edhe për çështje të 91 dhe për rrugët e bëra për para viteve 80, kur ka nevoj pushtetit që kanë baruar e duhet të godas politikisht kundë shtarë dhe vetë, mund të i kërkoj logarit dhe përshështë dhe ullar vitin 2025. Këtu dhe adilja, Zdi Vasili, goditje selektive nga ana e prokurorisë dhe politike? Ju, unë po marrë vetëm i fakt, njarët kanë rjedhur që një kalëzimi cili ka rjedhur nga një auditi brëndshëm që pas ka bërë Ministri Gjiknuri, në regu. Ministri Gjiknuri është akuzuar nga kontroli lartë i shtetit, jo nga i kontroli brëndshëm, për 600 milion euro shpërdorim për qezi. Dhe shumë i qetë. Shumë i qetë që kanë negociuar, kanë shqitur me 100 milion pasurinë shqiptarve. Po nuk ka hetim. Po nuk ka ndjeke penale. 600 milion. Një organ auditi shumë i urit se auditit e brëndshme. Ve dini shumë mirë që kontroli lartë i shtetit, për i kërishë prandajti që kontroli lartë i shtetit, prevalon. Ka dhe plot kalzimet tjera që janë bërë në prokurori, edhe për ministrat tjera, të cilat janë publike, edhe për çështje koncesionesh, po edhe për çështje tenderash, të grabitura, të vjedhura ditë për ditë me dokumenta për faqet zezë, edhe kryetarë të Agjencisë Prokurimit Publik të Republikës që janë larguar në mënyra të dyshimta. Ka plot çështje prokuroria, të cilat sigurisht kur është një prokurori e kapur. Prandaj me ty me flak e zgjedhin prokurorin me 69 vota. Që të kenë mundësi të godasin sa më fort kundërshtarët politik, ndonse dihet që kushdo që godet kundërshtarët politik ka është praktikisht u tregon shqiptarëve që ka ditë e fundit të tij. Ndruani se mund të ketë goditje të radhës nga opozita tani. Nuk më shqetëson fare kjo çështje, çdo goditje politike dhe njashme e merr goditjen 10 herë më të fortë nga ana tjetër, kështu i jeni qetë. Në ç'kuptim e merr goditjen 10 herë më të fortë? Sigurisht ka një opinion publik i cili nuk kërkon që të kthehet një Shqipëri e cila godiste politikisht kundërshtarët. Ju po keni përcjell gjërat e dhimbshme që i nderuari Max Velo ka treguar për të shkuar, për goditjet politike, me çpifjet kota, ndaj njerëzve të... Në fund që ndodhi? Partia e punës në atë kohë u rrënua bashkë me bustin e monumentit Enver Hoxhës, e rap njerë për gjithmonë një regjim, një kohë të caktuar dhe njerëz i ftuan lirinë. Jo në kohët e hapurat lirisë që këto janë absolutisht për vetëm sa damkosin dhe shpejtojnë shkatërimin e
e këtyre që janë pushtet, asgjë tjetër s'bëjnë. Shkatrimin, politikisht flasim, të këtyre që janë pushtet, e keni ju për detyrë, si opozita? Ishtë një detyrë cilë ne po e bëjmë në mënyrë përditshme dhe do të vazhdojmë ta bëjmë e intensitet lartë. Besoj që se çfarë mendon opinioni për gjërë publik, populli po të themi fjalë thjesht, një përgjigje të madhe e dha 27 janar, përgjigjet e përditshme janë aty. Ju shikoni që ka protest në Pezë, ju shikoni që ka protest në Fier, ju shikoni që ka protest për njerëz pa paguar atje, ju shikoni pedagogët që janë protest, ju shikoni janë artistët në protest, të gjithë populli është në protest. Jo në kuptimin thjesht protestës. Epidemi protestash. Jo thjesht protest, do thotë ka një pakënaqësi shpërthyse. Pasi kemi të bëjmë me një qeverisje të kriminalizuar, një herëzit pa përgjegjshme dhe të dëmshme për vendin. Do arrini do t'i bëni bashkë, dakord jam. Se edhe antikomtare, siç patëm mundësi ta diskutojmë pikën e parë të bisedës tonë. Po, do arrini do t'i bëni bashkë, sepse sondazhet tregojnë që më shumë se 50% e qytetarëve të pyetur së fundmi duan të largohen nga ky vend. Nuk është detyra juaj t'i mbani me fortë, sigurisht. Jo, problemi... Por nga krahu tjetër, alternativën e keni ju në dorë. Alternativa jonë është ka qenë dhe mbetet shumë e qartë. Në këtë moment, ki detyra themelore jona është të demaskojmë këtë qeverisje në çdo detaj, në çdo element, që cili çfaqet për ditë. Çfaqet edhe fal. Besoj që një drejtarët më të mëdha dhe më të rëndësishme janë portalet tuaja, pasi një pjesë e mirë për fat keq e medias vizive, për fat keq, po vuan një kapje edhe trusnitja e zakonshme që fjalën e lirë ka reduktuar shumë, po çfarë rëndësika? Rëndësika që njerëzit kanë mundësi ta kenë komunikimin dhe kanë faljush. Dhe kjo vërtet e madhe është në tavolinë. Kemi folur qartë, kemi identifikuar të keqen dhe kemi demonstruar qartë që kemi alternativë. Cila është alternativa? Alternativa është një Shqipëri pa gjobë, pa diskriminim politik, me liri të tregut dhe njëkohësisht me vendosjen në vendin e duhur të sektorit parësor, shoqëror, siç janë arsime shëndetësi dhe për të mos pasur një qeveri të egër si ajo që ju e keni përcjellë dhe nëpërmjet mjaft lajmeve që kam lexuar në pikërisht në syri.net, lidhur me heqjen skandaloze ndihmës shoqërore. Një qeveri që nuk kursen jo të vobektit, po janë njerëzit në kufit e mbijetesës, njerëz që pa ato pak para nuk mund të ushqejnë, nuk mund të ushqejnë. Praktikisht nuk mund të ushqejnë. Ka për tyre që nuk mund të hanë dot asnjëherë në ditë dhe ne kemi presim, po çfarë alternativë? Alternativë më të qartë sa të largohen dhe të vi një dhe të vi njerëz të cilët po mësu, po shikojnë qartë që është një mësim shumë i madh, tragjik ky, dhe cili s'duhet përsëritet më kurrë, kjo është alternativa. Alternativat nuk ka nevojë të jenë të komplikuara, duhet të jenë shumë thjeshta. Qeverisje tjetër, qeverisje cila e ka të varfër njeriun e thjeshtë e ka prioritet. Ktu është ndarja. Kta kanë oligarkët. Ju keni parë koncesionin, dhe çdo gjë që jepet, është oligark, i privilegjuar. Po ju asnjëherë nuk flisni me emra zoti Vasile. Po kemi folur me emra. Opozitës, plot janë folur emra. Kon oligarkët që kanë marrë koncesionet janë thënë dhe stërthënë emrat i di gjithë Shqipëria. Ç'i themi, vetëm gjë që themi oligarkët në litar. S'mund të themi oligarkët... Ska se si. Po, oligarkët janë thënë me emra mbi emra. Plot, janë hapur, bërë në dëgjesa, në interpelanca, në konferenca, janë përmëndur në përmitingje, dhe as ka as njëri, as një loj kompleksi për oligarkët. Absolutisht as gjithë. Fare. Por ka një gjë, mekanizmi që manë oligarkët kënë është politikë. S'mund të luftojmë do të oligarkët për para dhe politikën që i manë këmë mbrapa. Qëfar duhet ndodhi në këtë vënd që Edi Rama të rëzohet? Skandalet një pas njëshëm kemi parë, skandale nga më të pa imaginushmit 27 vite, si që ishte rasti i Zodit Tahiri, ish ministrit brëndshëm. Shiko, problemi i Zodit Tahiri dhe qëndrimi i Edi Ramës ishte shumë i qartë. E vetë mja herë besoj që Edi Rama ka qenë shumë i sinqert me shqiptarët, ka qenë në rastin e Tahirit. Duke votuar kundër arrestimit, me shumë sinqeritet, ta, unë jam inkriminuar se që këtu s'kam qenë. Dakor, por sërish nuk rasht, është kërë minister. Jo, duhet t'i bëjmë dakord, deri tani Edi Rama ka shpenzuar tonelata demagogjie pa fund. Edi Rama është shitur si njeriu më i pastër në Shqipëri. Njeriu që s'kishte lidhje me asgjë. Njeriu që nuk di asgjë. Ke dëgjuar Edi Rama thotë këtë se di, këtë se di, këtë se kam lexuar, këtë se dëgjoj. Shumë gjëra nuk i lexon vërtet se dhe nuk kupton. Më kur them shkollë pak atu nuk e them për ta stigmatizuar. As për ta ofenduar në asnjë rast, jo, po kështu është. Nuk lexon dot, nuk kupton. Por inkriminimin e ka. Tek inkriminimi është shumë i përzier thellë, sa s'ka ku të vëmë. Dhe në këtë çështje u tregua shumë i qartë, unë nuk e heq dorë dot nga ky. Se unë këtu, tek këtu ishin parat, këtu ishin përfitimet, këtu ishte mënyra për të vjedhur dhe për të blerë votat, këtu ishte mënyra për të inkriminuar njerëz nga shteti, nga populli thjesht, nga opozita po doni ku doni,
Dhe kjo ishte çështja. Tani ky inkriminim është fare i qartë, është në sy të gjithëve. Më përpara ka pas kamuflime, kur bënte aleanca, Dion Fajnia kishin aleatët, gjithmonë kishte dikush, gjithmonë kishte dikush një fajtor, ishte. Ka 20 vjet në politikë dhe sërish thotë. Gjithmonë, shiko. Më provoni, ëh. Ja tash. Dakor tani ka, Edi Rama ka qenë kryetar bashkie, Fajnia kishte Fatostan. Atëherë. Pastaj kishte Fajnia Ilirmeta. Pastaj kishin Fajnia ca të tjerë. Të fundit e keni pas Fajnia ju. Po ne, po ne kemi pas ne kemi pas një Faj. Ne kemi pas një Faj. Ne njohim Faj. Kemi pas Faj që në disa momente më të vështira të Edi Ramës. Mund të thonë një nga ato momente që e keni mbajtur në pushtet, dakor, e kuptova logjikën. Për të politik, për të fal, për të mbajtur. Thuaj një nga ato momente, zot Vasile. Çiko, momentet janë situuar dhe unë ari përsëris, po nuk doja të merr. Vetëm një moment, po. Ju e dini që në vitin 2007 Edi Rama ishte sapo zgjedhur kryetari i Partisë Socialiste. Dhe dini trazirat. Ju mbani mend bile që bëheshin promemore këtu tavolinë mballe që keni parë që bën si klouni me qira, se ka qenë klouni i Fatostanos me qira atëre që ndronte etiketat për takimet e Fatostanos, dhe është klouni me qira i Edi Ramës. Atëherë bënde promemoria. Dhe kishin situatën e Partisë Socialiste, ju e keni parasysh si ishte. Dhe ju e kuptoni, po të mos zgjidhej në vitin 2007 Edi Rama, kryeministri, sot do flisim, mos zgjidhej kryetari i bashkisë 2007, nuk do flisim për Edi Ramën kryeministër sot dhe para asnjë tjetër. Ju e dini shumë shumë mirë edhe në momentin ku ishte përplasje brenda Partisë Socialiste edhe në vitin 2003 kur ishin mandatet, po edhe vitin 99 që investimi jashtëzakonshëm i Ilirmetës. Dhe ju dini shumë mirë që në 2013 Partia Socialiste nuk shtoi asnjë votë më shumë nga ato që kishte marrë vitin 2009. To janë shifrat dhe madje mori një mandat më pak. Ma një mandat më pak. Erdhi fal votave të LSI-s. Ky është Edi Rama. Pra, llogaritë nëse Edi Rama nuk do fitonte, nuk do kishte votat e LSI-s në 2013, do ishte një mandat të tretë në opozitë, nuk do flitej më për Edi Rama. Po, këtë gabim që Edi në disa momente caktuara ka përfituar nga kapitali, nga vlera, nga mundi, nga gjaku po të doni, LSI se ka përfituar, kjo është fakt. Keni pat edhe kryetar tjetër atëherë, ndërsa sot keni një kryetare tjetër që duket se është edhe më e ashpër dhe më radikale, por në momentet caktuara jo, ka menduar ndryshe nga zoti Meta në raport me Ramën. Jo, zoti Meta ka pasur një analizë shumë koherente dhe një qëndrim shumë koherent, por dhe një qëndrim të aksionit lidhur me situatën. Pasi zoti Meta në 4 vjetët që shkuan, shënja këtyre 4 vjetëve ishte reforma në drejtësi, dhe reforma në drejtësi është e tillë, dhe është në çdo tavolinë europiane, pasi ishte Ilir Meta që imponoi me veprimin dhe me të qenit ti parimor, jo me të qenit ti njeri u kulisave, që parlament votonte me 120 vota. Dhe ku do ku aksioni fort e ka kërkuar këtë gjë, Ilir Meta ka qenë në krye në balë të aksioni. Jo vetëm 2013-2017, edhe në vitin 2009-2013, kur liberalizuan vizat, pa mërësisht se zoti Meta, për një modesti që është e vetë mja vrejti që unë jam bërë nga afri, ja bëjë edhe publikisht, ka që një modesti e tepruar, ka pas një rol jetik në liberalizimin e vizave si ministri jashtëm në atë kohë. Në momente shumë të komplikuara, kolegët e Partisë Demokratike e din, nuk e kanë mohuar, të gjë, momente shumë të komplikuara të ku procesi kalonte, se ka qenë proces shumë i ngatruar dhe shumë delikat, ishin çështje momentesh, ka pas një rol të caktuar, njëkohësisht. Po kështu Ilir Meta në periudhë edhe qenit në opozit, ka qenë gjithmonë njëri edhe i aksionit shumë të fort dhe të veprimit për i arsyes. Tani jemi një kohë tjetër. LSI është një LSI në opozit, po një me dimensione më të mëdha se sa në kohën kur drejton të zoti Meta, sepse partia u rrit. Po, në këtë drejtim, dhe sot ka një përfaqësim politik shumë më të madh. Bëhet fjalë, nuk kemi 104 deputetë, sot jemi 19. Dhe kemi të tjera përgjegjësi, kemi tjetër përfaqësim parlament, por kemi edhe përballë një qeverisje që me një inkriminim kriminal të tillë të padëgjuar. Dhe natyrshëm, roli i Zonjës Kryemadhi sot është një rol i ri, një qasje e re, një perceptim i ri, të cilin ajo e mendon, por një herë dhe interpreton politikisht më së miri. Dhe unë jam, sinqerisht jam shumë i lumtur për ritmin që LSI po mban. Në një moment, se për kalimi nga majorantë, nga qenia në pushtet në opozit, ka problematiket e veta, dhe të ambientimit të rimarës e aksionit. Falë zonjës Kryemadhi, ky ritëm është një ritëm jeshtë zakon shumë i madhë, dhe pse jo ka qenë në shumë momente dhe vetë ajo si individ. Po dhe LSI-a që ajo inspiron në atë mënyrë, ka qenë një promotor një aksioni të vazhdueshëm të përhershëm, sepse ju e kuptoni që opozita do një ritëm të përditshëm edhe shumë të fortë. Edhe për këtë, nuk më dha një përgjigje. Nuk më dha një përgjigje të kënaqshme për mua, sepse ju përgjigjet në formën tuaj. Si rrëzohet Edi Rama?
E Tirana rrëzohet me këtë që ne po bëjmë për ditë. Nuk ka asnjë formulë të artë, nuk ka asnjë kulisë pallati, apo një intrig pallati të realizojë. Kjo opozitë e përditshme, të cilën e shikojnë qytetarët, dhe po them dhe një gjë tjetër. E ta thash në përgjigjen më përpara, po për të bërë lajmin ndeshë të bërë gatshmosh një çik më shumë. Në qoftë se njerëz, qindra njerëz pa kënaqur janë nëpër akset rrugore. Artistët janë ditën e tyre të në përkëmbjes më të thellë, pedagogët po ashtu. Mira njerëz që ndihmën shoqërore u ikën. Mira të tjerë cilët penalizohen atje për pagesa dhe për tatimet të padrejta. Njerëz për energji elektrike janë zbuluar, oligarkë që kanë nga 1 milion e ca euro energji papaguar, mira të tjerë vënë në burg. Njerëz tash i provojnë që po i bëjnë gati të shkojnë prapë në burg. Tani nëse dhe në ballë të këtij procesi ne kemi qenë denoncues të përditshëm në krah qytetarëve tjetër. Kjo është formula. Mira e mira qytetarë, një masë e madhe qytetarës dhe një qeverisje e vetmuar, një kryeministër vetmuar atje në cep. Të vetmuarit janë të vetmuar dhe jeta e tyre është një jetë e vështirë, e pamundur në politikë. I vetmuari në politikë është i destinuar të vdesë. Unë falenderoj, kënaqësi që të më duhem në studio. Kënaqësia ishte ime.